Një aktivitet letraro-artistik është zhvilluar në shkollën 9-vjeçare të Zvezdës me rastin e 80 vjetorit të çlirimit të Korçës. Nxënësit janë organizuar nga mësuesit e tyre duke përcjell fakte historike, recitime, këngë të ndryshme patriotike, si dhe ato të korit lira, ndërsa në një këngë të veçantë janë organizuar edhe letrarët e vegjël, të cilët kanë recituar poezi dhe pjesë të ndryshme letrare. Për 24 tetorin, 80 vjetorit të çlirimit të Korçës. Unë jam në grupin e vallëzimit. Unë isha në postën e letërsia. Atje i lexuam disa libra dhe poezi të ndryshme. Kanë qenë mësuesit e letërsisë, historisë dhe arteve ata të cilët kanë ndihmuar nxënësit në përzgjedhjen e informacioneve, këngëve si dhe pjesëve letrare, duke i nxitur ata që të mësojnë më tepër për historinë e vendit tonë dhe sakrificat e bëra nga populli gjatë luftës së dytë botërore. Nxënësit e para përballen dhe mësojnë më shumë se sa thjesht teksti shkollor, sepse përballen edhe me informacione që ata i gjejnë nëpërmjet internetit apo librave, të cilat do i vendosin nëpërmjet videove të krijuara. Mësojnë këngët patriotike të atyre viteve, gjithashtu edhe këngë të korit lira, gjithashtu përballen edhe me recitimet, të cilat plus mbi të gjitha edhe me emocionin përballë një skenë të vogël, le të themi. E gjithë shfaqja është ndjekur me interes nga nxënës, mësuese, prindër.